Nën motonimi të gjithë lexues vjen edicioni 25 i panairit të librit, i cili do të hap dyert në datë 16 nëntor në Pallatin e Kongreseve. Këtë herë libri vjen i prekur ndjeshëm nga rritja e inflacionit. Kostot e larta prodhuese e përbotuesit reflektohen në çmime, duke ulur shitjet. Sa na kushton ne një libër edhe sa e shesim neve, ne nuk mbrim kur në marzhet që ka gjithë bota. Ka një rregull pak a shumë, që libri shitet 5 herë më shumë se kostot totale. A e dini ju që gjati viti, çmimi letrës është rritur 80%. Kemi ulur tirazhet dhe kemi rritur shumë kostot e prodhimit. Por, e disa kemi rritur në çmimin e librit 1.000 lek më shumë. Por, ne nuk e rrisim dot më shumë se 1.000 lek, 2.000 lek, sepse po të rrisim shumë çmimin nuk e blen njëri. Numri i shtëpive dhe enteve botuese që do të jenë pranë lexuesit këtë vit ka një rritje në krahasim me një vit më parë, por tirazhi i teksteve që kalojnë për botim është në rënje. Jemi në një situatë shumë të vështirë. Pra kur 80% e shqiptarëve nuk e kanë mendje të librit. Ne punojmë për 20%. Ne kemi ulur shumë tirazhet. Nuk ka ndodhur kurrë për shembull 10 vjet përpara që unë të shoja në shtyp libër me 300 kopje. Tirazhi minimal që çoja librin në shtyp ishte 1000 kopje. Tani ne e çojmë në shtyp edhe 200 kopje, edhe 300 kopje. Panairi i librit do të jetë i hapur për 5 ditë me radhë, nga data 16 deri në 20 nëntor. Gjatë këtyre ditëve do të mbahen aktivitete të ndryshme, e po ashtu do të ndahen 5 çmimet e mëdha të librit.